Dhjetori mbërriti dhe shtëpia duket se bëhet më e bukur se kurrë këtë muaj. Sa po afron fundviti, blerjet për shtëpinë me dekore festive janë gjëja që më ngroh shpirtin. Shkëlqimet, xixat dhe ngjyrat e kuqe janë të preferuarat e mia. Ky karuzeli të kthen pas në kohën e fëmijërisë me këto tinguj. Nuk mund të mungojnë kurrsesi pjatancat festive apo dhe filxhanët e llojeve të ndryshme me babagjysh ose jo, që e bëjnë ditën të nisë sa më ngrohtë. Ky dreri duket sikur është gati për të pritur tavat e pjekura të dhjetorit. Biskota me forma janë në planlistë të këtij fundviti. Pas pjekjes do t'i presë ky babagjyshi këtu. Këto nuk janë qirinjtë e të bukurës dhe bishës, por uroj që t'i japin të njëjtën ngrohtësi. Lule të kuqe dhe po, ky do të jetë kolegu im i ri i kuzhinës këtë muaj. Një kornizë për të fiksuar kujtimet dhe arrëthyesin që do të jetë rojtari i pemës, xixa të kuqe dhe ëngjëjt e pemës që i japin një ndjesi hyjnore, balerina për elegancën që i duhet dhe plak bore, meqenëse temperaturat nuk na japin mundësinë për të bërë një të vërtetë. Qirinj për më shumë drita, e kuqja festive dhe në pecetat e tavolinës, dekore të tjera për dyert, karamele dekoruese dhe patjetër qirinjve i duhet një shtëpizë. Le të jetë ky një dhjetor i mbarë dhe me sa më shumë dritë.